Përshëndetje të gjithëve dhe Miresevini në Provuam. Jam vetëm për të kuqe, se nuk kam nuk kam si të tregoj atmosferën ndryshe këtu në shtëpi. Atëherë, ne sot do bëjmë një vlog. Do bëjmë një vlog ku do jemi në lëvizje gjithë ditën. Disa orë të mira të ditës ka nikur, sepse tashmë është ora plot një e ca, dhe me thëmë prafërsisht dy. Sot është ditë shtunë, faktu nuk kam bërë asnjë gjë, përveç se jam zgjuar, kam shkuar në palestër, kam ardhur, jam larë, jam veshur, dhe tani jam përpara pasqyrës që të bëj rutinën e ditës. Këto na shoqërojnë gjithmonë një herë në 3 muaj në mënyrë. Super. Një herë në 3 muaj kemi këto punëtorë të rrethë qartë pallatit. Nëse të përqendrohemi tek video jonë, ajo që të bëjmë, përveç se unë tash të bëjmë gati në mënyrë urgjente. Disa prej jush më kanë thënë që tek vlogu im nuk po ndjeni atmosferë festive. Ju lutem prisni. Nuk kemi kaluar akoma tek pema krishtlindjeve, nuk kemi kaluar akoma tek biskotat e krishtlindjeve, nuk kemi kaluar akoma tek atmosfera në qytet. Është shumë shpejt, është data 4 dhjetor. Tashim, neve plani të të sotme është të shkëm në një qëndë tregtare. Të shkëm në një qëndë tregtare, se të ne duham të marim bizhame. Mund të marrë, do të marrë bizhame për veten tonë. Me temën e krishtlindjeve. Vjetë, kjo është fajim që do marrë për reja këtë vit. Sepse vjetë, unë i mora bizhamet nga ato që janë kështë që veshin kalamajt, e dinë ato patit që... O, Zotë! I dina të patë që i vishin kalamajve që janë nga kokat e këmbët që nuk janë të ndara, ashtu i morën ne dhe... Se që hodha ne... Dhe marën e pizdisin shumë. Se edhe të rëvam që ti mërënim, që ti mërën e një sesion. O, zot, do të shifemi kur të dalim se është e pa mundër. Dollëm nga shtëpia! Marën nuk e di që po e filmoj. Po filmoj me telefon. Tani? L'italiati. Nëna, okej, mirë. Jo fa la barba. Mirë, okej, nuk të ta filmoj me Marjo, se nuk është në formë, se nuk është reguluar akome, mirë. Po, po. Tani, neve dhe ikim që të hamë drekën. Unë po filmoj me telefon, për vetë faktin se kisha bërë një budalik, dhe kisha, pasi kisha filmuar në tje, për video, e kisha lën kamerën të ndezur. Dhe më thënë, videon të mbyllur, jo duke filmuar, për tjesh kamerën ndezur dhe sot ishte 0 baterias nuk je pras nuk merte. Tani neve do ikim do ham drek, do shkëm të një restorant të ri, të cilë ne kemi provuar vetëm një herë, me disa gatime që na i sugjeroj personet që na kishtë tëftuar për drek. Ushqime të ishë shumë të mija, për neve duham të testojmë disa gjërat të tjera sot, duke qënë se kemi cheat day. Sot do ham nga të gjërat që na pëlqenë të dyve, edhe të shikojmë se si i gatuajmë, pas edhe t'ju them nëse na pëlqyen apo jo, me qënë se është një restorant që nuk ka shumë kohë që është hapur. Dhe kështu, pas edhe të shkojmë në qëndër tregtare, do t'ju marrë me vete të tregoj pjesën tjetër të ditës. Mos u largoni. Mi mangiare. Toccate la maglia. Non è buono, sono un po' di passato. Thank you.
që kam qëndër në vizë për jashtë dhe nuk e kam pasur kamerën, tani e mora. E mora të karikuar, e kam nuk e kam pasur kamerën dhe duke çdo gjë errësirë me telefonin dhe prandaj nuk kam filmuar. Tani të shkojmë në një dyqan që është shumë e bukur edhe shpresoj të gjeni çokoladë për bërë këtë periudhë kështu. Po vitin e ri të shoh të aparoj çim me kohë të shkëlqyer. Sa të shkojmë aty aty. Po e ham darkën shumë bon. E duke qenë se jam akoma jashtë, jam duke filmuar vlogu i ditës së tretë, do të hidhet me vonesë. Ditës së katërt, më fal, do të hidhet me vonesë. Megjithatë, e pavarë se jemi në dimër, neve po ham peshk. Me gotat. A morë se nuk tani këtë. Okej. Mirëmëngjes. Si keni parë nga titulli, videoja normalisht ka 2 ditë brenda, duke qenë se unë ndeta që ta filmoja fundjavën dhe t'ju t'rregoja në një vlog. E bëra. Sot është qita e dytë, sot jemi me kamera, na shkëlqen ftyra më shumë. Se telefoni si tregon këto gjërat, atë na ngjecën kamerën diku, si gjithmonë sa herë filmojnë makinë, do jem duke ngjecë kamerën, po këtë herë nuk u bëka se jemi duke lëvizur të. Zua ta pengoj Marjan. Atëherë, okay, e vendosa sepse nuk dua ta ngjet ta pengoj Marjan te pasqyrat. Tani, është mëngjes, është ora 11. Po, dhe ne po shkojmë të marrim gocat që të shkojmë të ham mëngjes tek restoranti që kam qenë dje. Dhe po e thosha që tek restoranti që neve kemi qenë, si mos të duket Marjan. Te restoranti që ishim dje, normalisht kishte e bënin edhe mëngjesin. Edhe sot duke qenë se është diel, se nuk është se mund të dalim çdo mëngjes edhe të shkojmë dhe të ham në vend të ham jashtë. Sot unë zgjidhja që të ham jashtë, të marrim edhe goca dhe të shikojmë pak se si bëjnë mëngjesin, si e gatuajnë mëngjesin. Tek menuja që neve pam, kishte gjëra shumë të mira, edhe tani mbetet për ta parë në çoftë se të nga afër dhe janë kaq të mira. U mendova që nxjerrim te restoranti përveç fakti që pam që kishte gjëra, mendova që duke qenë se unë okay. Problemi është këtu që nuk e di çfarë ndodh me këto vlogjet, gjithmonë më del një gjë që më bllokon. Nuk e di pse. Kur i kam vlogjet gati ose nuk jam në shtëpi dhe i hedh vonë, ose pastaj kur duhet të filmoj nuk kam bateri, ose pastaj duhet që nuk kalon zëri tek nuk dëgjohet zërim tek videot, nuk e di çfarë ndodh. Tani që po filmoja prapë ra bateria kameras, unë e dija që nuk e kisha plot, por që do t'i binte nga momenti në moment nuk më mori mendja. Nëse po mendoja që duke qenë se ta mbyll videon duke dhënë review për këtë, ta mbyll videon duke dhënë review për restorantin, mendova që të provoj edhe mëngjesin dhe t'ju them tamam fare. Kaq tani kur të shkojmë atje do të tregoj se çfarë do ham për mëngjes. Sa të marr veten nga fakti që mufi kamera. A përkjen me një gjatë të balare? Ja i tregoj një pjesë tjetër të Marios, që nuk e shfaq gjithmonë. Imi! Hello! Neve që po thoshit juve, që nuk thata asgjë. Por unë nuk filmova kur ishim tek restoranti, sepse kishte shumë zhurmë, kishte shumë muzikë dhe normalisht nuk filmova, por bëra disa story të cilat do t'ju vendos këtu. Ushqimi ishte perfekt. Të paktën në Tiranë nuk ka shumë vende. Bravo, morëm ju. Të paktën në Tiranë nuk ka shumë vende që i gatuan ato gjërat e mëngjesit në mënyrë perfekte. Për vetë faktin se ose e kalon me një omlet dhe me një brioche të lodhur, ose s'bëjmë fare. Ndërkohë që këtu ishin shumë të mira, kishe mundësi zgjedhjeje plot, ne provuam disa, duke qenë se ishte hera e parë. Tani secili nga ne i ka gjërat e vetat preferuara dhe kur të bëhemi ndonjëherë mbar që të ha mëngjes përsëri jashtë, e dim se çana pëlqen. Unë për vetë do t'i japja 10 me yll, kush po kërkon restoran të mirë për mëngjes, do t'ja këshilloja. Tani, jemi në makinë, koha shumë e keqe, nuk
nuk e di, domethënë jemi shumë për gjumësh. Ndërkohë që ka dalë nga Casa de Papel, dhe unë mbesi më pres se çkam në shtëpi ta shikojmë. Por përpara do shkojmë pak tek Baronesha, sepse kemi parë një Christmas pudding, edhe duam ta marrim një për veten tonë, një për familjen time. Amore nën çe prendela. Dhe po e thëshë që të shkojmë të marrim ato të dyja. Do t'ua tregoj pastaj, do t'ua tregoj edhe çmimin, se siç e dini tashmë Baronesha ai ka çik çmime aty kështu. Po ndonjëherë ndonjë gjë që është e veçantë, është qef ta marrësh. Tani do shkoj atje, do ta provojmë edhe bash pastaj kur të hap edhe çajin e ditës së sotme. Bye bye. Okej, okay, erdhëm në shtëpi. Tani të tregoj pak Christmas pudding. Shikojeni. Haha. Bënte 15,000 lek. Njërin tani do ta hapim. Vetëm të shikojmë nga bëhet hapja. Okej, okay, bëhet këtu. Kjo thot luxury pudding Christmas. Po që është për 4 veta, e vogël në fakt është të kuti, shikoj, nuk është shumë madhe. O, është e bukur. O, shikoj në pak se i vogël. Më nga të hap. Të hap në darë, kjo ta njështë, të njështë herët. Oh my god. Mmm. Ka kanel, ka rush të that. Tarara, nuk në pamje s'duke gjë. Po në herë ka një shumë të mirë. Ka dhe një ingredient. Ka dhe portokal. Ka e dini ato panetonet që kanë portokal. Tipika jo e raje. Mmm, për herë shumë mirë. Tani supozohet që këtë do ta hedhim kështu pap në pjatë, siç është hedhur tek figura. Okej, okay, jam shumë kurioze. Unë të hapa tani, thjesht na mbulojmë një letër varaku, e hapa vetëm për t'ua treguar juve. Megjithatë, mund ta përdorni edhe si tas nëse doni, se rika tek kështu. Okej. Okay. Jam shumë lo. Nuk keni idenë se lodhur jam. Po tani do hapim çajin. Do hapim çajin e ditës së 5, dhe gjithashtu do t'rregoj pak sepse tani që do pi çajin, do hapë çokoladat që kam bler tek Mada Art. Do t'ja t'rregoj tani. Edhe pse tema janë të mira çokoladat apo jo. Po tash do hapim si fillim çajin. Kam këtu dhe çokoladat. U mund të sikum ishte thyra e gingerbread. Kam dhe çokoladat. Kemi dhe kalendarin. Kështu si pa kuptuar, shkon dhe dita 5. A ju besohet që jemi të vlogmas numër 5? Ja ku është 5-a. Që mos të ngatroheni, sepse në momentin që unë një herë, këto me lëvizën, nuk e di ku i kisha vendosur dhe me lëvizën, normalisht nga një anë ka një numër 4, nga një anë tjetër ka një numër 20, pasa këtë janë ingredientet, por që të formohet figura, 5-a është kjo. Okej. Okay. Këtu jemi tropical lemongrass. Lemongrass që do me thërinë, ato lukurat e limonin të apja futa kotë. Limonin të apja futa kotë. Qa ka brënda? Oke, okay, kjo ka peppermint, hibiskus, kamomil dhe mol, edhe organic lemongrass. Ta shikaj, mmmm, mmmm, ozë ti ma, vizotron era kamomilit. Pëtë se ju bra lëmshë. Edhe ka shumë kamomil, po ta shikoni, ja, e verdh aty. Mëse të nëra e kamomilit. Ne po, kjo koha këshu në vërë shumë poshtë. Në qërë shumë, shumë, nuk e qëtë. Ta në dobim qajnë. Dhe me kodë e provoj që këtë qokolatën. Të provojmë bashkë.
Po një herë çokoladën e bardhë, shifeni pak sa bukur e kam. Po I haj zilen. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Çokoladë bardhë prapë më mirë tani çokoladën e zezë, gingerbread, gingerbread. Të hajtë, të hajtë gëmbën. Ok. Nuk e tipë se të kjo, zeza nuk e ndjeva direkt shien e çokoladës. Duhet ta... Da për ty për mire mirë që të më vinde shien e çokoladës. Ndoshta nga që është thjesht çokoladë dhe nuk ka qumësht apo në një gjë tjetër të shtuar. Dhe kjo e bardha e ndjeva direkt shien e çokoladës. Në shkret jem. Do t'ju gingerbread pa këmb. Do t'ju... Do t'ju këshillohet e bardhën. Do t'ju këshillohet e bardhën, ta blinit. Kisha atje edhe të tjera, edhe jeshile. Po besoj se ajo jeshile, çokoladë e bardhën ngjyrues është, nuk besoj se... Okej, okay. Unë përmendeta mbyll tuk të vlogun në mënyrë që të kem mundësi edhe për të edituar, që mos të përfundoj pastaj si që përfundova dje duke hedhur video në rënjit natës, dhe askush nuk e pa, sigurisht, unë kam bërë një super pem, një pem shumë të bukur, që nuk duaj që juve ta humbisni dhe mos ta shikoni, vetëm për faktin që në hodha video në vonë. Linkun e Vlogmas 4, ndryshe nga videot e tjera që nuk kam vendosur linkun asnjëherë poshtë në description box, të do ta vendos sepse dua shumë ta shikoni sa të bukur e kam bërë pemën. Ndërkohë unë do pi çajin edhe pas editimit, gjëja që do të bëjë është të shikoj La Casa de Papel ose The House of Gucci, kështu më duket se ka. Të shikojmë një herë a ka dalë internet, se nuk jam shumë për kinemat. Po juve? Okej, okay, që mos të zjatë më, sepse kam një punë shumë të madhe për të bërë, zëti marrë videot nga telefonin të qojnë kompjuter, vetëm për trut e kokës, ta nuk karikoj baterin. Do t'ju pusë shumë farë, do t'ju falenderoj shumë për kohën që i keni kushtuar edhe këti vlog masi, edhe do t'ju jemi për sërinister. Mirë pafshim!